rëndësishme politike në Partinë Demokratike, lindë natyrshëm një pyetje, ku është grupi tjetër? Zoti Ali Beaj në fakt nuk ka reaguar publikisht lidhur me protestën e datës 12 të thirrur nga ana juaj, por në një reagim në një media online, Zoti Ali Beaj ka thënë se nuk më lidh asgjë me Berishën dhe mësojnë që i shkojnë ati nga pas, në rast se edhe ky reagim në fakt është i vërtetë sepse është media online. A keni një përgjigje për Zotin Ali Beaj dhe a keni patur komunikime me deputetët që po themi janë përfaqësohen nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për protestën e datës 12? Çdo deputet, çdo antar dhe simpatizant i Partisë Demokratike është i ftuar dhe në vlerësimin tim i detyruar të marë pjesë në protestën anti-qeveritare, anti-regjim absolutar të datës 12 nëndorë. I detyruar moralisht, përse. Ju i shifni rrokullimin e madhe. Në mënyrë të përsëritur shumë herë kam folë këtu për shtet monopartiak. Dhe ju e patë se Shqipëria ka zbritur nën Vietnamin përsa i përket shtetit ligjor. Vietnami është shtet në cilin Partia Komuniste e Vietnami është hegemone. Do thot është forcë kryesore politike udhëheqëse. Dhe me gjithatë shteti ligjor në Vietnam është disa shkallë me i respektuoshëm se në Shqipëri. Shka do të thotë? Shka do të thotë? Vietnami duhet të ketë një sistem drejtësie më funksional se sa drejtësia e kapur kokë këmbë nga politika dhe korrupsioni, korrupsioni dhe politika në Shqipëri. Sepse të dyja janë vende monopartiake, si Vietnami, ashtu dhe Shqipëria, dhe nuk ka pse të ishte Vietnami para nesh. Por duket i vetmi shkak, mendoj unë, dhe nuk, Vietnami nuk pretendon se Partia Komuniste nuk kontrollon drejtësinë. Partia Komuniste kontrollon çdo gjë me kushtetutë. Ka me ligjë. Por Edi Rama ushton një kontroll më të pamshirë mbi drejtësinë dhe ju e patë. Eurobarometri i fundit ishte qytetar shqiptar hidhnin në kosh reformën sorosiane e cila shndroi drejtësinë shqiptare në degë të ekzekutivit, reformën që drejtësinë për shkak të kontrollit politik bëri që dy herë më shumë shqiptare urrejnë dhe e neverisin e përçmojnë se sa e vlerësojnë. Besoj se ky Eurobarometër faktoi para çdo shqiptari dhe të gjithë botës se ai që quhet spak është gjë tjetër vetëm skap. Dhe ai që i dëua si spak vetëm gjatë këtyre muajve për 60% shqiptarëve është institucion fund e kryi i pabesueshëm, sepse është skap. Pra, këto janë arsyet që Shqipëria vidhiset 4 vende ndën Vietnamin komunist. Ndën Vietnamin komunist. Kjo është një apel për gjithë shqiptarët të ngrihen. Të përmbysim një regjim që bazohet në krimin, drogën, vjedhjen dhe mashtrimin.
Po. A përkëson situatën marveshja me Partinë e Lirisë, situatën e negociatave brenda Partisë Demokratike, duke qenë se Zoti Meta dhe disa deputetë të grupim tjetër, le të themi, kanë pasur replika dhe akuza në distancë ndaj njëri tjetrit? Mendoj se marveshja e djeshme është historike. Është absolutisht marveshja e që do t'i japi fund monizmit në Shqipëri, është marveshja që do të nxjerrë nga bashkia njeriu që meriton çdo epitet, por që epitetet nuk zgjidhin asgjë, sepse me shtroj me shpejtësi Tiranën në qytetin me ajrin më të pist në 10 qytetet e botës. Po ajri ndotur do thot ajr kanceroz, kancerogen, është një fjalë goje. Ajri ndotur do thot ajr kancerogen, që krijoi në Tiranë me kullat e tij zonat e dëmsis maksimalet populac, që nuk i gjenë nga si qendrë europiane, që mashtrojnë në gjdo hap që e thartë shqiptarë, dhe që vodhin në mënyrë monstruoze, e shnroj fushën e sharës në një mënyrë floriri për vetën dhe edhiramen. Pra, këto janë objektivat e marrëveshjes historike të datës 27 tetor 2022 midis Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë. Dhe një pyetje, Knutëm. Ju keni deklaruar se në negociata jeni futur pa kushte dhe sigurisht nuk pranoni kushte, por a është kusht për palën tjetër që tashmë duhet të pranojnë edhe Ilir Metën si partner politik? Nuk ekzistojnë palë, ekzistojnë deputet antarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe Partisë Demokratike, deputet Partisë Demokratike. Nuk ekzistojnë. Kështu që ata në kuadrin e statutit gëzojnë çdo të drejtë të kandidojnë se cili ose të propozojnë kandidat për primaret. Gëzojnë çdo të drejtë të kërkojnë proces maksimal transparence. Gëzojnë të drejtën të paraqiten si fraksion në gjirin e partisë tyre. Tjerat janë atribute tërësore të urheqjes politike të Partisë Demokratike.